Ora 16. Po dëgjoni edicionin qendror të lajmeve në RTK Radio. Në vazhdim, titujt kryesor. NATO-ja duhet të trajtoj me seriozitet lëvizjet ushtarake të Serbisë në kufi me Kosovën, thot ministri Maqedonci. Pahor synon pozitën e ndërmjetësit në dialogun Kosovë-Serbi, analistët thonë se duhet dikush nga shtetet e fuqishme evropiane. Hapet panajiri ndërkombëtar i turizmit Kosova 2024, lojrat mesdhetare pritet të arrisin numrin e vizitorëve. Moti sot me diellet vranësira kalimtare, temperatura me lart 24 gradë Celsius në qashëm edhe nesër. Përshëndetje të ndëruar dëgjues, po ndiqni edicionin qendror të lajmeve në programin e parë të Radio Kosovës. Unë jam Bajram Lani, ndërsa operator në transmitim është Ylli Leci. Vendosja e trupave ushtarake serbe për rreth kufirit me Kosovën përbën kërcënim të vazhdueshëm për stabilitetin e Ballkanit, ka thënë ministri i Mbrojtjes Ejup Maqedonci. Ai ka theksuar se nga ana e NATO-s duhet trajtuar me seriozitet lëvizjet e tilla të Serbisë. Maqedonci i bëri komentet në takim me shefen e operacioneve aktuale, divizioni për operacione i shtabit të përgjithshëm të NATO-s, Ariel Vjehe. Në një postim në Facebook, Maqedonci ka thënë se ka ritheksuar gjatë këtij takimi se objektivi i Kosovës është antarësimi i Kosovës në NATO, në mënyrë që FSK-ja të ofroj kontribut aktiv në misionet për ruajtjen e stabilitetit dhe paqes. E në Akademinë e Mbrojtjes në kazermën Adem Jashari në Prishtinë nisi aktiviteti java ndërkombëtare e kadetëve, ku përveç kadetëve të FSK-s, pjesë e tij janë edhe kadet nga Kanadaja, Maqedonia e Veriut, Shqipëria, Shqipëria dhe Turqia. Qëllimi i këtij aktiviteti është që t'i ofrojë kadetët e shteteve të ndryshme pjesëmarrëse në këtë ngjarje dhe t'i njoftojë me sistemin e edukimit ushtarak që ka FSK-ja. Mejreme Tahirukaj. Java ndërkombëtare e kadetëve bëri bash kadet nga shumë shtete të cilët gjatë një jave do të shkëmbejnë përvojat e tyre të edukimit ushtarak. Major Mimoza Budeci, komandante e Qendrës për Studime Universitare, Akademia e Mbrojtjes, u shpreh se java ndërkombëtare e kadetëve është shumë e rëndësishme për arsye se po bën një lloj njohje të sistemit dhe zhvillimit të sistemit ushtarak të edukimit që FSK-ja ka ngritur me vite. Mundësia jonë që të ftojmë shtete si Shqipëria, Turqia, Kanada, Shqipëri e Maqedonia e Veriut dhe të jenë sot prezent këtu dhe prej neve të marrin eksperienca dhe njohuri është një arritje e cila vlerësohet shumë. Kadeti Aaron Whitlock nga Shtetet e Bashkuara tha se ndjehet i lumtur që qëndron në Kosovë dhe që ndan përvojat me të tjerët. Very appreciative to be here and to... Jam shumë i vlerësuar që jam këtu të dëgjoj dhe të mësoj nga një forcë e vogël, prandaj e vlerësoj shumë. I'm very appreciative to be here. Kadeti vitit të 4 në FSK Adhe Ahmeti tha se gjatë kësaj jave do të shkëmbejë njohuri dhe përvoja që kanë marrë gjatë 4 viteve të studimeve me kadet të ndryshëm nga bota. Kjo është një mundësi e mirë si për shkëmbim të njohurive, ashtu edhe për shoqërim dhe për të njohur dhe për të ditur se çfarë kadetët e tjerë bëjnë në akademitë e tyre. Ndërsa kadetja nga Turqia, Habibe Uslu, tha se për të është hera e parë që vjen në Kosovë dhe se janë duke u ndjerë si në shtëpinë e tyre. Është hera e parë që po vinë në Kosovë dhe po ndihem sikur në shtëpinë time. Ky program internacional për një javë ishte shumë i mirë dhe kemi dëshirë të vazhdojmë edhe në të ardhmen. Përveç ligjëratave, kadetët do të marrin pjesë edhe në aktivitete tjera të përbashkëta në kazermën e kërkim shpëtimit në Pomozotin, si dhe do të kenë edhe vizita në për institucionet kulturore të vendit. Ndërmjetësit të dialogut Kosovë-Serbi Miroslav Lajçak i përfundon mandatin e muajin gusht. Pozitën e tij po e synon ish presidenti i Slovenisë Borut Pahor. Njohësit e rrethanave politike në vend vlerësojnë se parimet e Bashkimit Evropian sa i përket dialogut janë të qarta. Megjithatë, ata thonë se këtij procesi i nevojitet një ndërmjetës që vjen nga shtetet e fuqishme evropiane. Kosovare Gashi. Ish presidenti i Slovenisë Borut Pahor po synon të trashëgojë pozitën e Slovakut Miroslav Lajçak në rolin e të dërguarit të posaçëm të Bashkimit Evropian në dialogun Kosovë-Serbi. Njohësit e rrethanave politike në vend kanë mendime të ndryshme për asë se çfarë roli mund të ketë Pahor në dialogun ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. Analisti Artan Muhaxhiri vlerëson se një individ nuk mund të ketë rol të fuqishëm, pasi sipas tij kornizat e Bashkimit Evropian sa i përket dialogut janë të qarta. Nuk mendoj që do të ketë ndryshime shumë të mëdha në çasjen dhe në modelin e negociatave, sepse parimet janë të qarta, kërkesat janë qarta, si nga Kosova, ashtu edhe nga
Serbia, kështu që mendoj se në përgjithësi do të vazhdojë trendi aktual. Por analisti Gazmirasi thotë se për shkak të ndjeshmërisë që ka dialogu ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, më mirë do të ishte që ndërmjetësuesit të vinte nga shtetet e fuqishme evropiane. Ne dimë që marrëdhëniet diplomatike, politike dhe ekonomike në Slovenin janë shumë të mira, por për shkak të sensitivitetit, për shkak të problemit të dialogut dhe për shkak të Serbisë cila pretendon përsëri të jetë hegemon di Kosovën, është e vështirë që një ndërmjet nga vendet e rajonit të luajë rol të fuqishëm. Për atë arsye po them që më mirë do të ishte që të kishim një diplomat karriere nga Gjermania për shembull. Për dy mandate dialogu është ndërmjetësuar nga Slovaku Miroslav Lajçak, te cilit mandati i përfundon në fund të gushtit të këtij viti. Procesi i Berlinit është elementi kyç në rrugën përpara të Kosovës në raport me mosmarrveshjet me Serbinë. Kështu vlerëson ambasadori i Gjermanisë në Kosovë Jörn Rohde, i cili njoftoi për përfundimin e vizitës së emisarit gjerman Manuel Sarrazin në Kosovë me takimin me kryeministrin Albin Kurti. Duke shprehur mbështetjen e palëkundur të Gjermanisë për rrugën e Kosovës drejt integrimeve euroatlantike, ai theksoi se çfarë duhet bërë edhe nga ana e Kosovës. Procesi i Berlinit është elementi kyç për rrugën përpara, ka thënë diplomati gjerman. Një projektlist që po kontestohet nga opozita ka bërë që të mbetet pa kuorum Komisioni Parlamentar për Arsim në mbledhjen e mbajtur sot. Antarët nga opozita e bojkotuan mbledhjen pasi sipas tyre ka dyshime se projektligji për tekstet shkollore nuk i ka pasur votat e mjaftueshme në Kuvendin e Kosovës në ditën kur është votuar në parim. Ministri i Arsimit Arbriana Gafci tha se projektligji për tekstet shkollore është i domosdoshëm. Ardiana Hajzeri. Pa pjesëmarrjen e antarëve nga partitë e opozitës, Komisioni Parlamentar për Arsim mbajti mbledhjen e të cilën shqyrtoi projektligjin për tekstet shkollore. Opozita e bojkotoi këtë mbledhje pasi konsideroi se ky projektligj është i kontrabanduar. Ministri i Arsimit Arbriana Gafci në një prononcim për media tha se qëllimi kryesor është të përmirësohet cilësia e teksteve dhe se me këtë ndryshim do të ngritet edhe cilësia e arsimit. Ajo u bëri thirrje të gjithë deputetëve që të mbështesin këtë projektligj. Është një projektligj të rëndësishëm, i cili të mosdoshmërisht do të ndikojë në përmirësimin e cilësisë në arsim, i cili ka qenë i munguar për sa vite. Ligji i cili është ekzistues ka më shumë se një dekadë që është në përdorim, ka qenë shumë i mangët, nuk i ka përfshirë gjithë zhvillimet edhe ndryshimet që janë edhe rezultati kohës, po edhe që janë mbrejt në praktik. Pas përfundimit të mbledhjes, kryetari i Komisionit për Arsim Ardian Kola tha se nëse ka diçka për kontestim, i mbetet Komisionit për Legjislacion dhe Mandate për ta interpretuar nëse është shkelur rregulloria apo jo. Nëse ka diçka kontestuese, ashtu sikur se po ngritem edhe nga opozita, atëherë është pikërisht Komisioni për Legjislacion për mandate edhe për rregulloren e kuvendit, ai i cili ka për obligim dhe për mandat për të interpretuar një rast specifik nëse është shkelur rregulloria ose jo. Mbledhja përfundoi pa ndonjë vendimarrje për shkak të mungesës së kuorumit, ndërsa nuk u caktuan ndonjë datë tjetër për mbledhjen e radhës. Ministria e Punëve të Jashtme dhe Diasporës Donika Gërvalla nëpërmjet një video me rastin e regjistrimit të diasporës i ka bërë thirrje mërgatës për regjistrim. Gërvalla u ka bërë thirrje të gjithë pjesëtarëve të diasporës që ta regjistrojnë veten dhe anëtarët e tyre të familjes dhe të bëjnë pjesë e këtij procesi të rëndësishëm për planifikimin e të ardhmes së përbashkët. Të gjitha materialet dhe intervistat ekskluzive tani gjeni në kanalin zyrtar në YouTube RTK Radio. Një shpërthim ka ndodhur mëngjesin e sotëm në rrugën Zekiria Cana në Prishtinë. Lajmin për Radio Kosovën e ka konfirmuar zëdhënësi i policisë për rajonin e Prishtinës Agron Borovci, i cili ka thënë se bëhet fjalë për granatë dore nga shpërthimi së cilës janë dëmtuar 6 vetura, por nuk raportohet për pasoja në njerëz. Ai theksoi se policia menjëherë ka dalë në vendin e ngjarjes. Sipas Borovcit, policia ka bllokuar rrugën për lëvizje dhe njësia për menaxhimin e mjeteve shpërthyese ka pastruar terrenin. Nga rezultatet e para del se mjeti shpërthyes ishte granatë dore, ndërsa policia po ndërmer veprimet e tjera për ndryshimin e rrethanave që karakterizojnë ngjarjen, ka shkruar Borovci. Këtë vit është rritur numri i vizitorëve të huaj në Kosovë rreth 50%. Kështu u tha në hapjen e panajirit të turizmit Kosova 2024, ku po marrin pjesë 15 shtete me rreth 300 ekspozues. Me këtë rast u tha se lojrat mesdhetare pritet të arrisin numrin e vizitorëve. Arbenita Marmullaku.
Unioni Turizmit të Kosovës ka hapur panajirin ndërkombëtar të turizmit Kosova 2024, ku po marrin pjesë mbi 300 biznese dhe 15 shtete të ndryshme. Një prej tyre është Eliza Bojko, e cila përfaqëson biznesin e bujtinave malore në Pej. Kërkesa që janë shumë të ndaja, sidomos prej turistave të huaj. Besoj që Kosova veç ka ardhur rendi më kon shumë vend i vizituar, shumë i preferuar. Bukuria kena, peizazhe të mira kena, kështu që veç po presim sa më shumë në ardhmë. Qeveria është duke punuar për zhvillimin e këtij sektori, tha zëvendës ministri i industrisë Mentor Arifaj, sipas të cilit Kosova gjithnjë më shumë po bëhet vendi preferuar turistik. Ai tha se në vitin 2023 ka pasur 1 milion e 500.000 leje qëndrimi, ku shumica prej tyre kanë qenë vizitorë ndërkombëtar. Për rritje të vizitorëve ndërkombëtar foli edhe kryetari i Unionit të Turizmit të Kosovës, Baki Hoti. Ai tha se me lojrat mesdhetare pritet të ketë rritje të numrit të vizitorëve. Nëse krahasojmë janarin e vitit 2024 me janarin e vitit 2023, kemi mbi 50.8% rritje të numrit të vizitorëve ndërkombëtar të cilët po e vizitojnë Kosovën. Tash së fundi po vjen edhe pjesa e lojrave mesdhetare që do t'i kemi në kryeqytet, do të ketë një numër jashtëzakonisht shumë të madh të vizitorëve. Kryetari i Prishtinës përparim Rama e ka cilësuar këtë panajir jetik për vendin. Panajiri si vjet premton të jetë madje edhe më i suksesshëm se sa i kaluari, për arsye se kemi një mori të profesionistëve të turizmit nga mbi 15 vende të ndryshme që tash po marrin pjesë këtu, si nga Shqipëria, nga Maqedonia e Veriut, nga Mali i Zi, Turqia, Japonia, Bullgaria, Malta. Kësht panajiri treti këtij lloji dhe do të jetë i hapur 2 ditë në Pallatin e Rinis në Prishtinë. Universiteti i Prishtinës ka thënë se Këshilli i Etikës meriton më shumë kohë për shqyrtimin e rastit të profesorit Gjevat Krasniqi, marë parasysh, si që ka theksuar universiteti, se edhe denoncimi është bërë shumë më vonë se që kur ka ndodhur. Në një sqarim nga UPE-ja lidhur me rastin e denoncimit të Krasniqit për ngacmim seksual, thuhet se Këshilli i Etikës vlerëson se nuk ka as vend dhe as arsye për dramatizim të situatës. Megjithatë, UPE-ja ka shtuar se Këshilli po e trajton rastin me urgjencë. Ndërkohë, Lëvizja Feministe Studentore mbajti konferencë për media lidhur me mosmarrjen e vendimit nga anëtarët e Këshillit të Etikës. Blenda Aslani nga kjo lëvizje ka thënë se në luftën kundër ngacmimeve seksuale nuk ka neutralitet. Këshillet, i cili nga gjithon bledhje po dajnë në shëshrimin policor, sepse po refuzojnë të marrë një vendim meritor lidhur me rasin, i rikujtojmë se në luftën kundër ngacmimeve seksuale nuk ka neutralitet. Ose rreshtohesh me ngacmimin dhe ngacmuesit seksual, ose je kundër tyre. Këshillet, i cili kërkesën për ushtrim të kompetencave e konsideran si presion, i rikujtojmë se qërtimet tuaja publike e dhuna policore as nuk i friksojnë e as nuk do t'i ndalin aktivistet dhe aktivistet. Para lajmeve nga bota dhe një njoftim nga Ministria e Bujqësisë, Pyllëtarisë dhe Zhvillimit Rural, e cila ka marrë vendim për zgjatjen e afatit për aplikim për pagesa direkte subvencione për kulturat bujqësore për vitin 2024 deri me 29 prill në orën 16. Kjo zgjatje e periudhës për aplikim po bëhet për shkak të kërkesave të fermerëve dhe drejtorive komunale për bujqësi, thuhet në një komunikat nga Ministria e Bujqësisë. Lajme nga bota. Rusia e ka urdhëruar një diplomat sloven të largohet nga vendi si hakmarrje ndaj vendimit të Slovenisë për ta dëbuar një diplomat rus, njofton Ministria e Jashtme ruse të premten. Siç raporton Agjencia Ruse e Lajmeve TASS, ambasadori ishte në takim me ministri për 15 minuta, por nuk bëri deklarata pas mbërritjes dhe nisjes. Ministria ruse shkroi se duke marrë parasysh parimin e reciprocitetit, ambasadorët dorëzuan një notë ku deklaronte një nga punonjësit e ambasadës slovene në Moskë si person të padëshiruar. Shëbaja ka udhëzuar diplomatet e saj të kufizojnë lëvizjet në Izrael për shkak të frikës për ndonjë sulm të mundshëm nga Irani. Ndërkohë po vazhdojnë përpjekje diplomatike për mos zgjerim të konfliktit në lindjen e mesme. Irani është zotuar se do të hakmerret ndaj sulmit në konsulatën e tij në Damask, për të cilin thotë se e ka kryer Izraeli. Parashikimi i motit. Sot në Kosovë po mban mot me diell dhe vranësira kalimtare. Temperatura më e lartë e ditës ka arritur në 24 gradë Celsius. Moti i ngjashëm sipas të dhënave meteorologjike do të mbajë edhe nesër. Temperatura pritet të sillet ndërmjet 11 dhe 25 gradë Celsius. Dëgjues të nderuar, këto ishin të gjitha materialet e përgatitura për këtë edicion lajmesh. Ju faleminderit për vëmendjen.